direktøre du, det er ikke du hatt rendisvåten si mi gjadide për shkak të humbjeve që janë evidente tashme. Pra, ne nuk mund të lëm një gjyzjetër të sërgjatur, sepse si kur të mos ishin këto 8 ditë të shtuna, mësimi dhe të vazhdojnë të deri në gjysmën e muajt korekt, që do t'ishte një stërngarkesë për fëmijët në ditë e verës, në kurset e motit të nxit, po, zonja Ragovci, për kundër refuzimit të bashkut, por edhe këshillit prindërve, që të kompenzohen orë gjatë ditëve të shtuna, a e mori këtë vendim Ministria e Financave, gjithsesi për t'i ekzekutuar pagat e shtatorit, pra këto janë pagat e shtatorit, që do të kompenzohen me orë, cilë do të zavëncohen sipas juve gjithmonë. Pra, dhe në qoftë se orët nuk kompenzohen, atëherë mjetet financiare që tashmë u ka ndalë në gjyrologari shumicës së mësimdhënësve, do të tërhiqen? Mjetet janë paguar si paradhënie për muajin shtator, pra për punën që do të realizohet gjatë ditëve dhe muajve në vijim. Humbjet kanë qenë të mëdha, komunat kanë miratuar listat, ministria e ka përpiluar kalendarin me urgjencë, dhe më tonë me njëherë, në ditën që është fillu mësimi me datën 3 tetor, ne me 4 tetor e kemi miratuar kalendarin në ri në bazë të përgjegjësive dhe kompetencave që na jep ligji. Në kalendarin e parë kanë qenë të bisedohet paraprakisht me zbashkun sepse ata po thirrën kontratën. Në kalendarin e parë kur është miratuar kalendari i rregullt i vitit shkollor, kanë qenë edhe përfaqësuesit të zbashkut përfshinë dhe gjitha palët e tjera. Me datën 3 tetor ka qenë, domethënë, një situatë re. Kemi pas 12% të mësimit të humbur, apo 22 ditë të humbura. Kemi pas emergjencën që të rihartohen planet mësimore, dhe kemi pasur emergjencën që gjejmë një zgjidhje për mësimdhënësit të cilët kanë mbetur pa paga. Në kohën kur zbashku, do me thonë, nuk pajti asë një përgjithsi pse gjithë këta mësimdhënës mbeten pa pagesë, në këtë kohë qeveria u kujdes që të mos i lejtë delë në punë të muaj të torë pa paga. Edhe kjo ka qenë zgjidhja e vetme. Pra, zbashku duhet thjesht të përshëndes edhe të mirëpres zgjidhjen që e ka bërë qeveria në kohën kur vetë më spaku i kam pas në mendje mësimdhënësit. Unë dhe që rejtë kam bjullë këta dhe njëherë me një thirrje për të gjithë prindrit mësimdhënësit që të punojmë bashkë me intensitet të shtuar, sepse ka tepër nevojë që të jemi bashkëkalisht në gjithë këto procese. Si qeveri, Ministri i Arsimit, kemi qenë në vazhdimësi të kujdesshëm për të plotësuar kërkesat, nevojat. Jemi duke punuar akoma në këtë drejtim dhe jam e bindur që më shumë se asnjëherë na nevojitet një përkushtim i plot për të tejkaluar këtë situatë jo të mirë për shkak të grevës edhe humbjes së 22 ditëve të mësimit. Mirë, zonja Ragovci, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe sqarime sigurisht të domosdoshme që dhatë për shikuesit tanë, për prindrit, mashtrin dhe sigurisht edhe sa i përket qëndrimit kundërshtues që ka.